Në ditën e përkujtimit të katër të rinjve të vrarë në demonstratën antikomuniste në Shkodër, kreu demokrat Lulzim Basha hoqi një paralele barazie mes qeverisë së sotme dhe asaj të regjimit komunist. Modeli tyre është e shkuara. Është krimi që vraun mes të Shkodrës katër ditën të ri, janë antivlerat, trafikantët, kriminelet që kanë futur deri në parlament. Ne jemi gati e të vendosur. Mos e lëm ëndrën dhe projektin e katër heronjve tan të ndryshket nga një oligarki kriminale me ADN të njëjtë si ajo e para 25 viteve. Edhe pse kanë kaluar 25 vite, shkodranët, tha Lulzim Basha, po përjetojnë sërish të njëjtën akmarrje si dikur nga partia në pushtet. Shkodra e ka provuar dhe po e provon akmarrjen primitive të Edi Ramës, i cili edhe fondet e shtetit i ndanë mbas ngjyrës që përfaqëson kryetari bashkisë. A thua se nuk janë njësoj shqiptar, si ata që votuan për Partinë Demokratike dhe ata që votuan për Partinë Socialiste? Lulzim Basha beson se Shkodra do të jetë sërish qyteti frymëzues për të gjithë Shqipërinë. Jemi në këmbë përballë tyre, më të bashkuar se dje, më të shumë se dje, për të çliruar Shqipërinë një orë më parë nga ktetrat e oligarkisë Rama Meta. Shkodra është besimi dhe optimizmi. Profecia dhe paralajmërimi, pararoja dhe siguria, se dita e re e lirisë dhe demokracisë është më afër se dje dhe po ndriçon tashmë horizontin e shpresës për mbas Shqipërinë tonë, nga jugu në veri, nga lindja në perëndim. Në Shkodër, vendin ku mbetën të vrarë Arben Broci, Bujar Beshanaku, Besnik Ceka dhe Nazmi Kryeziu, ishin të gjithë demokratët veç Josefina Topallit, e cila merr pjesë në Asamblen Parlamentare të NATO-s, që përmbahet në Paris.